shpesh presidenti Ilir Meta është tallur e ironizuar nga kryeministri për dhënien e medaljeve njerëzve që nuk e meritojnë. Madje ka kaluar deri në sarkazm kur Rama tha se presidenti nuk po I lë të qetë as të vdekurit dhe se me një trast në dorë po shëtit varreve për t'u dhënë medalje. Por sot kryeministri harroi se çfarë kishte thënë dhe në fakt nuk ka faj. Është kom fushate, kom medaljesh për të treguar se I vlerëson punët e mira, pavarësisht se nuk ka dhënë asnjë dorë ndihmës. Nxitoi me vrap drejt Vermoshit për të dekoruar katër pronarët e bujtinave në këtë zonë malore. Katër djem nga Malësia e Madhe, Nik Kulla, Plumb Demaj, Dot Lucaj dhe Niko Maraçaj u vlerësuan me medalje për merita të veçanta nga kryeministri. Ata janë kthyer nga emigracioni dhe po transformojnë turizmin malor, fal vizionit të tyre dhe punës së palodhur. Farama. Tani është presidenti ai që duhet të qesh me Edi Ramën, që përpiqet ta imitojë për të fituar kredite në kofushate. Kryeministri që nuk ka asgjë se çfarë t'u thotë shqiptarve, se përse I duhet dhënë mandati I tret, shkon dhe bën turizëm në objekte të ndërtuara nga djersa e ballit të investitorëve vendas. Aty hedh tek tuk ndonjë fjalë për turizmin, sipas të cilit turizmi në zonat malore ka nisur të marr frym, por do të zhvillohet gjithmonë e më shumë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.